të gjithëve dhe mirë se vini në takimin ton me Shik. Jemi si çdo të diel pas dite këtu në ekranin e Vision Plus për të përcjellë tek ju të rejat më të fundit nga arti dhe nga kultura në vend nëpërmjet të personazheve të ndryshëm të cilët vinë të ftuar në rubrikat e emisionit ton. Do ta nisim me njëherë këtë emision të sotëm me rubrikën ton premier ku do të sjellim në vëmendje të shikuesve tan një shfaqje e cila është prezantuar në skenën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Është një shfaqje e cila vjen nga një koreografere tepër e përkushtuar e cila në fakt ka realizuar edhe libretin e këtij baleti. Është baleti i parë që ajo krijon dhe në fakt bëhet fjalë për koreografen Riselda Sejdie, e cila është aktualisht edhe pedagoge në Akademinë e Arteve. Bëhet fjalë për një ëndër të vjetër, të cilën ajo përpiqej prej shumë kohësh ta vinte në skenë dhe që mundi ta realizonte vetëm përgjatë të 2 muajve të fundit. Por për më tepër, unë ju ftoj të ndjekim materialin në vazhdim. Si përshëndetje, më vjen mirë që takojmë këtu në ambientet e Black Boxit, ku ti po punon aktualisht me studentët e tu për një nga provimet. Angazhohesh pranë kësaj akademie si një ndaj pedagogeve kryesore dhe së fundmi arsye që na ka sjellë këtu është edhe një shfaqje për cilën ke punuar së bashku me studentët e tu dhe o të sjellësh në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Përse ndjeve nevojën që si koreografe dhe si pedagoge të krijosh një shfaqje me libret krejtësisht tënd? Ju falenderoj për ftesën në rast par. Atëre, nevojën e ndjeva sepse pasi kam mbaruar studimet doktorale, mosh dashur shumë të shkruaj për libra, domethënë dhe si autore 4 librave, mendova thash pse jo mos tedh një balet në skenë. E kam pasur më përpara si ide për ta vënë, por duke u angazhuar me studimet, mu desh që të merresha vetëm me pjesën teorike të librave dhe tani them se ishte momenti për ta hedhur këtë balet. Pse e vura libretin vet, më pëlqen që si vepër e parë e imja të ishte një histori e krijuar nga unë, pasi unë jam edhe autore atyre 4 librave dhe me që kam krijuar dhe kam shkruar shumë për artin, mendova se që vepra ime e parë të ishte e libretuar nga unë. Në fakt çfarë sjell ky libret? Çfarë sjell ky balet? Cila është historia e tij? Historia është një histori tepër artistike, dhe më çdo gjë brenda është art. Më ka pëlqyer ideja që e kam sjell me emrin tim. Dhe ka 3 arsye: Risi, mullën. Do të thonë mulliri i risit, që përkthehet. Pse kam vënë mulli? Mulli është pjesa artistike që krijohet sepse aty lëvizin 3 lloj rrymash njëkohësisht gjatë kohës që kërcejnë balerinat. Gjithashtu jam dhe protagonista vet në këtë balet. Dhe e treta është që nga që vet jam koreografja dhe libretin e kam ndërtuar vet, më pëlqente që të qëndronte emri im në krye të titullit të veprës artistike. Dhe gjatë kohës që kërcehet kjo vepër, kalojmë nga rryma moderne në kontemporane. Nga kontemporanja kalojmë në jazz, nga jazzi kalojmë në pak orientale, sepse dhe vet muzika është tribal, domethënë. Dhe kjo ka qenë një ndër arsyet që unë fillova të mendoj që të jetë një mulli, dhe më thënë të jetë një histori mulliri. Arsyja e emrit më ka pëlqyer që tjetë emri im, sepse ndër pak të regon edhe një risi në vetë vetë, dhe më thënë vjen si një mulliri ri. Dhe brënda këti mulliri, sigurisht që do jetë edhe një histori brënda, përveç rrymave që lëvizin. Historia fillon me një joshje nga gocat që kërcejnë për të joshur djemtë. Dhe aty të rgojtë, do më thonë, ashtu fillon baleti dhe kryojtë një atmosferë shumë ritmike në skenë dhe provokuese.
Ndërkohë nga gjithë kjo masë e madhe që joshin, dil një çift që pasionohet, domethënë nga gjithë kjo turmë e madhe, një çift pasionohet me njëri tjetrin dhe kalon një periudhë pasioni. Dhe siç e dim nga pasioni, pastaj ato dashurohen. Lind dashuria dhe gjithçka. Mbasi dashurohen, njëri nga këto provon trastin nga partneri vet. Dhe në momentin kur ndodh trastia, është pjesa e vuajtjes që femra e zbulon që e ka trastuar. Aty jam unë protagoniste që bëj pjesën e monologut të vuajtjes dhe që kam dhe katër goca mbrapa që i tregoj që nuk duhet keni më besim te kjo ndodhi, domethënë, nuk duhet dashuroni më sepse ashtu ndihet njeriu vërtet kur mund të mendojmë që trastohet. Që ndodh edhe në jetën e zakonshme. Edhe në gjuhë koreografike. Është një lloj rituale që un kam kapur pikat më kryesore, por domethënë rituale artistike. Pra kryesisht një marrëdhënie njerëzore e kthyer njerëzore, po ka kaluar edhe në pjesën artistike. Pasi kalon kjo trasti, kjo vuajtje, njeriu e ka të nevojshme mbasaj vetë të rilind, të rifilloj jetën e vetë dhe aty fillon një gocë që tregon domethënë me gjymtyrët e saj si ku fluturon, domethënë kam kaluar çdo gjë që ka ndodhur, i rilind prap këto femra që unë i ula dhe i thash mos besoni më në dashuri, domethënë aty krijohet një konflikt shumë i bukur, është shpresa domethënë dhe vetë kostumin ajo e ka të veshur me jeshile. Pastaj mbas kësaj njeriu mbasi ngrihet moralisht, do dhe më shumë dhe i fillon ego. Aty e kam lidhur pak me pjesën profesionale të pellgut ku ne jetojmë në art. Un, ego, kush është i pari, kush do të kapi më shumë bietes që zihen. Pastaj reflektojnë, është pjesa e skenës, domethënë tabloja tjetër që është reflektimi që gjithë secili e pranon vetë që kush ndodh në jetë, domethënë. E dim që ti je i mirë apo i keq, por un prapë do ta pi kafen me ty. Domethënë, e pranojmë njëri tjetrin siç jemi dhe në fund është mulliri, pastaj që gjithë secili pranon njëri tjetrin kështu siç është. Dhe përfundon si histori. Shfaqje shumë komplekse pra. Në fakt, një shfaqje që e shpjeguar në këtë mënyrë duket se ka shumë gjuhë koreografike brenda. Kur vendose ta bësh të shfaqje dhe sa kohë mori, po themi, ndërtimi koreografik i saj? Unë studentët faktikisht përveç orëve mësimore këtu janë dhe të angazhuar privatisht që punojnë nëpër televizione dhe e kanë pasur pak kohën relativisht jo ta zgjidhja kur desha unë. Dhe mendova që edhe ku këto të ishin të lirë të fillonin sepse nuk ishte një punë shumë, domethënë, ishte punë e madhe për të bërë. Dhe diku kemi filluar mos gaboj nga data 14 dhjetor dhe dua ta theksoj këtë që është montuar, domethënë lëvizje koreografia ime është hedhur për 10 ditë. Edhe dhuntia e studentëve normalisht se po nuk ta kapi kërcimtari, nuk e sitecësh përpara, ka qenë një punë shumë e mirë dhe nga ana studentëve dhe janë zgjedhur studentët, nuk është se janë marrë. Janë zgjedhur studentët pik më pik, domethënë kushdo kërcente këtë projekt. Është hedhur për 10 ditë dhe gati është punuar 2 muaj. Një ambicie shumë e madhe të realizosh një shfaqje dhe jo këtu në akademi me këta student, po të ngresh deri në skenën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Kjo ka qenë një ndër piksynimet e mia dhe për këtë dua të falenderoj dhe zotin Ilir Kerni, i cili është drejtori i Operës dhe Baletit tashmë dhe më ka mbështetur që në momentin e parë kur unë ja dhash si ide, ai donte të kërkonte edhe më shumë sepse në opera nuk është një eksperiment që të duash të hedhësh diçka dhe hajtë se po shkoj po e bëj. Domethënë se aty ka ca përgjësira për pare, dhe më thënë, ja shpegova libretin, mënyra si është ndërtuar baletit, të gjitha planet, qëfar ishin ndërtuar, dhe e falenderoj shumë për zëmërsisht, dhe më thënë, për mbështetjen që më dha dhe për mundësin që ai besoj të kërë breziri. Mendojnë që është sfida jote, të ke fundi duaj pa tjetër e të? Teatri operas mendoj që ngellet gjithmonë teatr opera. Teatri operas është një skenë madhështore ndër të gjitha, është një skenë që preket nga balerinë
shumë të talentuar dhe që kanë ardhur nga jashtë dhe, dhe ato që kërcejnë. Vjen shumë repertore të baleteve, do të thotë është ngjelje teatro, pra nuk di çfarë të them. Është jep shumë mundësi për të dalë një balet. Mendoj në përmasat që unë e kam bërë, them se jo se në Akademinë e Arteve nuk do dilte. Absolutisht. Por është thjesht ishte ideja ime që studentët të mësohen dhe me këto lloj skenash. Kur të dalin nga akademia dhe ta marrin ato diplomë, mos ta kenë për herë të parë punësimin që po kërcen atje, po të jenë të mësuar dhe kjo është një pikë shumë e madhe edhe për Universitetin e Arteve. Si duket se ti e ke më shumë pasion baletin, ke punuar, po vazhdon jetë për e re sigurisht, por megjithatë ashtu si dhe ti the, për hir të doktoraturës apo angazhimeve tua të dashura të botosh edhe libra, libra të cilët i dedikohen tërësisht baletit apo jo? Më sigurisht, ato janë dedikuar tërësisht baletit, kryesisht lëndëve që unë jap, kërcimin modern dhe baletin klasik dhe folklorin shqiptar për të cilin kam studiuar në master dhe në doktoraturë. Janë programe që janë shkruar për studentët, që ato të jenë më komod, mos të jenë të varur nëpërmjet shkrimeve që marrin nëpër letra dhe pastaj humbin edhe zysha humba nuk di ku e kam, por janë komod me një libër në dorë, të cilat të gjitha ushtrimet apo detajet janë të vijuara me fotot të vetë këtyre, jo fotot të marra nga internet. Do të thonë çdo punë është bërë përpikt, është bërë e menduar, kanë qenë protagonistë gjithmonë dhe kjo ka qenë edhe një praktikë për këta student. Të kur të mbaj mund balerin, tani koreografe, si ndjen veten më komode në rolin e koreografes apo të balerinës në skenë? Kur kam qenë balerin, kam qenë satisfaksionet parushme dhe unë nuk do të haroj kur atë kohë, por duke ardhur, unë ndjem shumë e lumtur dhe pse jam shumë e re në këtë profesion, që jam pedagoge brendshme në Universitetin e Arteve, ndjem shumë mirë në këtë ambient, siç tha dhe ju më përpara, unë kam me shumë pasion punën që bëj, edhe për këtë falenderoj Zotin, sepse besoj shumë në Zot dhe më ka dhënë dhuntim për të qenë pjesë e këtyre evenimenteve apo këtyre gjërave kaq të bukura artistike që unë mendoj që i kam bërë mirë siç duhet. Dhe e kam koreografia është diçka tjetër se ti krijon diçka tënden edhe ndihesh më ndryshe sesa kur kërcen. Por nuk kam bërë ndonjë diferencë të madhe nëpërmjet të dyave gjërave sepse gjatë kohës unë dhe kam kërcyer. E kam mbajtur veten gjithmonë të angazhuar. E kam mbajtur veten, domethënë dhe kërcim dhe koreografi, por koreografia është diçka, është ndihesh më e pjekur, më e rritur. Të intervistit duket ky brez i ri studentësh që po kryen tani Akademinë e Arteve. Ju keni çdo ditë kontakt me ta, duken ata të përkushtuar, janë ata të talentuar, si po duket kjo fryme e koreografisë, po themi këto ditë. Tani të jem e sinqert, unë mbaj mend brezin, domethënë kur kam qenë vet, kemi pasur shumë dëshirë të mësojmë dhe me orë të tëra sikur të na zinte edhe nata në sallë, nuk do na bëhesh e vonë, domethënë që korrim. Kurse te ky brez jo se nuk shoh interes, po them që duhem përkushtuar akoma dhe më shumë. Duhet të ketë akoma dhe për impenjim. Duhet të ketë akoma dhe më tepër impenjim sepse janë shumë të talentuar dhe këtu në akademi bëhet shumë punë. Dhe ka, domethënë të gjithë pedagogët e koreografisë, jo vetëm unë, bëjnë një punë të përkryer, secili në stilin e vet,
Dhe unë them që studentët duhet të përkushtojnë më tepër në shkollë dhe mos vinë ato mendimin që mbarojmë mësimin dhe të kap diçka privat. Okej, neve tani, se po flas realisht, dim që nuk janë situatat shumë të këndshme në Shqipëri për sa i përket pagave, por që të mbarosh një shkollë dhe të dalësh koreograf nuk është gjë e lehtë. Pra do punë dhe impenjim. Priselda suksese, shpresojmë që kështë faqe të shkoj sa më mirë dhe me që kështë faqe e të e parë, tjetë dhe ajo një suksese. Faleminderit. Faleminderit juve.